Gjithësësi, zoti Kaso, tani, të vetëmit që nuk takoj ambasadori Akim, ishte partia demokratike ose mbështetësit e uh, zotit Berisha, po themi. Një komend dhe, a nuk e shihni të vështirë rukëtimi në zgjedhje? Nuk, uh, s'kam komend për këtë takon në ambasadoria, është e lirë të takoj këdo dhe me qardolloj agenda. Në është një treguesë. Uh, Më të takoj këtë do me qarë do lojë besoj që përsa i përket përgatitis për procesin zgjedhorë, në që ose këto janë temat cilat ju përmëndët që janë darë në diskutime, partia demokratike i ka bërë dhe vazhdo të i bëjmë mirë dhe tyre dhe shpisë saj, përsa i përket uh, vendosëmëris për të garuar me kandidat të pastrë dhe të panjolosur në procesin zgjedhorë, uh, Kjo nga ana jonë është patur kujdesi veçanë në në momentin e përzgjede së kandidaturave, të cilat përvecen në momentin e vetë propozimit ose propozimit nga antarësia u shkërkuar shkryu, ve deklarimi i formularit dekriminalizimit ma të duke shkuar dhe në qikë për tej për sajë për këtë kriterëve të pastërtis. Dhe së dyti janë shtruar, që është edhe aspekti i rëndësishëm, ati filtri të rëndësishëm të pëlqimit të qytetarë, të pëlqimit të komunitetit, ku ata sunojnë të garojnë edhe të jenë alternativë për qeverisën vendore. Komuniteti kanë përqyër dhe ata që dikurin zori dekriminalizimin nga... Sepse janë përzjedhur në përmjet nga... të procesit të primareve dhe e, ka qenë për fatë mirë një proces që është bërë mjaft herët në ko në raport me e, ato që ka kanë qenë standardet të pakte në zgjedit e, në proces të fundit zgjedhore, standardet dhe përzjedis negociatave, më falë të përzjedis kandidaturave të partiz demokratike, cilat pa. kanë qenë në tradicionalisht e kemi parë që kanë qenë shumë afër datës së, së depozitimit të kandidaturave në KQZ, ndërkohë kësaj herë janë bërë të paktën 6 muaj përpara duke u okay. dhënë kohë le të themi që edhe pjesa e pakënaqur se kush e zbulon le të themi nëse ka diçka të errët ose të paqartë në figurën, në, në moralin, në personalitetin e... politik të atij që propozohet si pa? si Garus. E propozon në radh të parë antagonisti që do të jetë nga pala tjetër dhe së dyti edhe ata që kanë interes drejt për drejt për e rivalit e ti në garë. Duke bërë këtë proces gjash muaj për para, kemi garancin e mjaftushme uh, për të vërtetuar që ata që janë përzjet në përmjet këti filtrit dy janë kandidatët cilët le temi nuk kanë uh, në atë biografin e tyre politike uh, dhe qytetare problematikat cilat mundet që të përbëbim probleme në raport me, jo, dëakor, me ligjë. Jo, po dakor, për